Akademia e Shkencave e Republikës së Shqipërisë më së shumti përbëhet nga gjuhëtarët, dhe ky duket si lajm i mirë. Gjuha është thelbi i etnicitetit kombëtar të një populli, ajo që e dallon atë nga popujt e tjerë. Të gjithë popujt, bashkë me atdheun fizik, kanë edhe një atdhe gjuhësor. Jo rallë territoret e tyre që më pas janë bërë shtete, janë përcaktuar duke respektuar pikërisht kufit gjuhësor. Jo rallë, kombe më të dobët janë kafshuar nga fqinjet më të fortë dhe më të shumtë në numër. Jo rallë, territoret të tëra janë aneksuar dhe asimiluar. Pa e di që është kjo mëre, gjauri derit! A betarja e gjuhës shqipe. Neve jemi shqiptar, Latif efendi. Dhe me të mësojmë që kruem gjuhën e mëmës. Dhe ti e thua me gojën tënde këte. Azërdak! Do të mi paguash me kokë këto, të gjitha. Historia ka provuar se një popull mund të asimilohet lehtësisht duke i hequr pikë së pari gjuhën, pasi një popull që harron gjuhën e vetë, harron edhe historinë, të cilën nisin dhe u shkruajnë pushtuesit sipas interesave të tyre. Kur u hap e para shkollë shqipe në Korçë në vitin 1887, në Shqipëri funksiononin rreth 2800 shkolla, nga të cilat rreth gjysma ishin greke, rreth 1200 turke dhe të tjerat bulgare, serbe dhe vlehe. Tashmë është fakti njohur se si kisha greke përndoqi dhe helmoi mësues të shqipes dhe klerik ortodoks shqiptar që mëtonin shqipen. Në kohët moderne, në vitin 1990, serbët helmuan nxënësit shqiptar në një pjesë të mirë të Kosovës, ndërsa një vit më vonë, në 1991, i mbyllën të gjitha shkollat, duke detyruar kosovarët të arsimonin fëmijët në ambjente të improvizuara, në shtëpi, garazhe apo bodrume private. Së fundmi, vetëm para pak vitesh, në Maqedoninë fqinje organizuan demonstrata masive kundër zyrtarizimit të Shqipes. Në fakt, në kontinentin tonë nuk njihet ndonjë gjuhë tjetër që të jetë sulmuar kaq egërsisht sa gjuha shqipe. Por pse gjithë kjo luftë dhe terror kundër një gjuhe në mes të Evropës të konsideruar të qytetruar? Përse të gjitha shtetet që na rrethojnë kanë në unison të njëjtin qëndrim armiqësor ndaj gjuhës shqipe? Me një vazhdimsi konstante, sa duket e gjithë lufta e fqinjve bëhet që të justifikojnë ato copra të territoreve të lashta shqiptare që i kanë shkëputur me anë të dhunës. Sa duket, me anë të kësaj politike, ata duan të mbajnë nën kontroll popullsinë shqiptare brenda territoreve të tyre, jo vetëm atë pjesë që ende flet shqip, por edhe atë pjesë që është asimiluar, por që mund të zgjohet. Ushte flash, to haljet e karavite mathe mu të ratë. Strategjia e goditjes së Shqipes është e qartë. Fqinjët përpiqen me të gjitha mënyrat që shqiptarët të mos përcaktohen si autokton në trojet e tyre, por si ardhacak, pa një preardhje të qartë dhe pa lidhje me ilirët e lashtë. Dhe mes kësaj lufte të egër dhe të ngritur mbi platforma kombëtare të shpallura, viktima nuk kanë qenë vetëm shqiptarët. Në shkurt të vitit 1931, Milan Shuflaj, një shkencëtar dhe albanolog kroat, u vra nga policia serbe dhe njëkohësisht ju grabit studimi i radhës për Shqipërinë dhe shqiptarët. Mes të tjerave, albanologu i njohur ishte vënë në shenjestër nga serbët sepse kishte mbrojtur publikisht tezën e autoktonisë së shqiptarëve dhe prejardhjes së tyre nga ilirët, duke zhvlefësuar botërisht pretendimet e tyre historiko-territoriale me qëllim daljen në ujrat e ngrota të Adriatikut. Por mbërritur në aktualitet, helmi, thika dhe pushka nuk kanë më vlerë dhe taktikat duket se kanë ndryshuar. Lufta e re me të shkuarën e shqiptarve duket se po zhvillohet në një tjetër drejtim, në atë shkencor. Në shenjestër duket se është fjalori i gjuhës shqipe.
Kjo sepse lëvizjet e gjuhëtarëve shqiptar, konceptet dhe prurjet që nënshkruajnë rendin drejt një tendence të reduktimit të fjalorit të shqipes. Të njëjtët duken të entuziazmuar të publikojnë gjetje që thonë se gjuha shqipe është përmbytur nga huazimet, madje ka edhe nga ata që i kanë kushtuar gjithë jetën, për shembull zbulimit të slavizmave në gjuhën shqipe dhe që gëzohen si fëmijë kur mendojnë se kanë zbuluar fjalën e radhës. Një tendencë ushqyer qysh nga kohrat e slavo-komunizmit lindor, që godet drejt për drejt etnicitetin gjuhësor të shqiptarve, këtë radhë jo më me thika dhe helm, por maskuar përmes shkencës. Por le të vim në disa shembuj që fatkeqësisht janë domethënës. Ky është fjalori zyrtar etimologjik i gjuhës shqipe, vepër e akademikut Kolec Topalli, i përgatitur në Institutin e Gjuhësisë brenda Akademisë së Studimeve Albanologjike dhe i vlerësuar me çmimin e parë si vepra më e mirë shkencore e publikuar gjatë vitit 2018. Le të hedhim një sy dhe të shohim se në çfarë raportesh vijnë fjalët e gjuhës shqipe me ato të huazuara në gjuhë të tjera në këtë fjalor zyrtar. Qysh në parathënien e fjalorit, autori të le pa fjalë. Sipas tij, shqipja ka ruajtur një bërtham të qëndrueshme me fjalësh të trashëguara, të cilën e ka zhvilluar më tej me kuptime të reja dhe me krijime rrjedhojash të shumta, duke u bërë pjesa më e rëndësishme e gjuhës, farmi i saj, edhe pse numerikisht nuk është pjesa më e madhe. Studiues të veçantë janë të bindur se në këtë fjalor, që përmban 43.000 fjalë, saktësisht 93% të tyre, autori dhe Akademia e Shkencave i pranojnë si huazime në gjuhën shqipe dhe vetëm 7% pranojnë si fjalë shqipe ose rreth 3.000 ca fjalë. Në këtë mënyrë, Akademia e Studimeve Albanologjike, ku u përgatit ky fjalor, dhe Akademia e Shkencave që e vlerësoi me çmim të parë, ka pranuar botërisht se gjuha shqipe ka vetëm 3.000 fjalë të saj. Rezultati, sot në të gjithë universitetet e botës ku studiohet gjuhësia, në leksionet për huazimet gjuhësore, studentëve u thuhet: gjuha me më shumë huazime në botë është gjuha shqipe, dhe këtë e kanë pranuar vetë akademitë dhe akademikët shqiptarë. Por a është e vërtetë gjitha kjo? Si përcaktohet etniciteti gjuhësor i një fjale nëse është huazim apo fjalë vendi? Le të shohim më konkretisht shkencën e aplikuar në fjalorin zyrtar etimologjik të shqipes. Për fjalën luc, autori shkruan se vjen nga greqishtja e re, ndërkohë që gjuhëtari i mirënjohur grek Jorgo Babinioti, autori i fjalorit etimologjik të greqishtes, është i bindur se fjala luca e greqishtes vjen nga luca e shqipes. Për fjalën plaçk, autori në faqen 1158 thotë me siguri se është huazim prej serbo-kroatishtes. Por se të njëjtën fjalë ka edhe gjua greke, për të cilën Babinioti në faqen 1122 shkruan i sigurt se kjo është një fjalë gjuhës shqipe. Në fjalorin e vet, Topalli për fjalën çup, faqja 350, duke ju referuar gjuhëtarit Eqerem Çabej, shkruan se mund të jetë huazim prej serbo-kroatishtes me kuptimin grua flok pa kreur. Ndërsa Babinioti është kategorik ku shkruan se çupa e greqishtes vjen nga çupa e shqipes. Për fat të keq, shembuj të tillë krejt paradoksal nuk janë të pakët. Por pse e kemi një fenomen të tillë? Arsyet duken të jenë disa. Së pari, gjuhëtarët tanë duket se ende nuk janë çliruar nga vargonjët e shkencës së gjuhësisë sipas metodës slavo-sovjetike të kohës së komunizmit. Nga ana tjetër, një numër gjuhëtarësh dhe filozofësh shqiptar që kanë guxuar të thyejnë tabu, duke tejkaluar atë që mendojnë shkencëtarët shqiptar dhe të huaj për gjuhën shqipe, janë lënë jashtë dyerve të akademizmit zyrtar dhe jo vetëm. I pari që theu hermetizmin e gjuhëtarëve shqiptar në lidhje me studimet shkencore për preardhjen dhe origjinën e rolin e gjuhës shqipe në familjen indo-europiane të gjuhëve, do të ishte eruditi Petro Zhej, kundërshtari vendosur i metodës slavo-sovjetike në trajtimin e origjinës së gjuhës shqipe si një gjuhë përvetësuese e fjalorit të gjuhëve të tjerëve dhe jo si gjuhë dhurojnëse, Petro Zhej doli me një tezë të re.
Sipas ti, gjuha shqipe është një prima lingua apo gjuha e parë e familjes indo-europiane. Studimi i parë i tij, shqipja dhe sanskritishtja, zbulon qartë rolin e shqipes në sendërtimin e gjuhës më të vjetër të shkruar, sanskritishtes. Zhei përdori një metodë sa filozofike, aq edhe shkencore, dhe është i pari që zbulon parimin e algoritmit simbolik në gjuhësi. Pra, sipas tij, njeriu mitik apo njeriu i lashtë, për të emërtuar një send ose fenomen, ka përdorur logjikën, dhe ky emërtim është bërë në bazë të funksioneve ose vetive që ato shfaqin para njeriut. Me anë të kësaj teorie, Zhei rënonte gjithë gjuhësin krahasuese, demaskonte përmbajtjen e saj jo shkencore dhe fundoste gjithë emrat e mëdhenj të gjuhëtarëve të huaj dhe sigurisht edhe ata shqiptar. Sipas Zheit, gjuha shqipe vendoset në mes të gjitha gjuhëve indo-europiane, duke i lidhur të gjitha këto gjuhë. Ai mendonte se pa gjuhën shqipe, ato mbeten të gjitha të veçuara dhe nuk mund të gjejnë kur origjinën e fjalëve të tyre. Petro Zhei është i pari shkencëtar që ka ofruar gjuhën shqipe si zgjidhje për enigmën etimologjike të gjuhëve indo-europiane. Teoria e Petro Zheit prej dekadash është shpërfillur nga institucionet shqiptare. Puna e tij është dhe vijon të jetë rrethuar me një heshtje të thellë akademike. Ne të merremi me gjuhën, na është aq shumë një dyer, Në të njëjtën linjë me Petro Zhein janë shfaqur edhe një numër studiuesish më të rinj. Më i spikatur ndër ta, Agron Dalipaj, ka propozuar një teori të re që e quan teoria e embriomorfemave, apo e pjesëzave më të vogla që kanë kuptim të fjalës. Sipas tij, shqipja është e vetmja gjuhë që zotëron të plot tabelën e embriomorfemave që janë të vendosura në themel të gjitha gjuhëve indo-europiane. Është një teori e ngjashme në formë me atë të tabelës së Mendelejevit në shkencën e kimisë. Sipas Dalipajt, shqipja ka rreth 370 embriomorfema, të cilat gjenden të lira dhe me kuptim vetëm në shqip. Ato gjenden të ngjizura edhe në fjalët e gjuhëve të tjera, por në këtë gjuhë nuk kanë kuptim të më vetësishëm. Pra, pa rolin e shqipes, ato nuk mund të zbërthehen kurrë. Le të marrim shembullin se si embriomorfema di, me dit, me mësu, vendoset në fjalë të italishtes dhe greqishtes. Në greqisht kemi fjalën akademi, fjala pozon akadimë, pra vendi ku kanë më shumë dituri. Fjalën e italishtes studiare, shqipja e zbërthen në z tu di, pra z tu mar die. Ndërsa këta janë disa shembuj të pranisë së embriomorfemës ma të shqipes në fjalët e italishtes. Fjala macabro, në shqip makabër, pozon makavra, pra e kanë vrarë më tepër se duhet. Fjala maestro pozon ma i ushtru, më i ushtruar në profesion e të tjera. Ndërsa këto janë fjalët e italishtes që fillojnë me embriomorfemën ri, që në shqip përfaqëson mbiemrin i ri, të cilin italishtja nuk e shpjegon dot. Por teoria e embriomorfemave, apo pjesëzave më të vogla me kuptim të fjalës, që në gjuhën shqipe gjenden me qindra, ndërkohë që në gjuhë të tjera të njohura apo të vjetra të botës gjenden me pakicë apo nuk gjenden fare, edhe pse është thjeshtësisht e kuptueshme dhe kategorikisht e pakundërshtueshme, vijon të injorohet nga gjuhëtarët dhe akademikët zyrtar. Për më keq, kërkesave të vazhdueshme të autorit të kësaj teorie për oponentë shkencore, Akademia e Shkencave dhe ajo albanologjike u janë përgjigjur se ose nuk kanë kohë, ose se nuk u bëjnë oponentë studiuesve që nuk janë anëtarë të Akademisë Shqiptare. Një tjetër studiues premtues i cili mbështetet në këtë teori është Butrint Balaj, student ekselenti i gjuhësisë nga Prizreni, i cili ka përballuar sfidën për të bërë etimologjinë e gjermanishtes në bazë të teorisë së embriomorfemave të shqipes.
por le të kthehemi pas në histori, aty ku është mbështetur kjo teori e re. Që gjuha shqipe ishte një nga gjuhët më të vjetra të familjes së gjuhëve indo-europiane, qysh nga shekulli 18, këtë e kanë vërejtur, punuar dhe analizuar në veprat e tyre shkencore, një numër i konsiderueshëm gjuhëtarësh dhe filozofësh, kryesisht gjerman. Kështu, qysh në vitin 1709, filozofi mirënjohur gjerman Gottfried Leibniz do të deklaronte se shqipja është gjuha e ilirëve të lashtë. Në të njëjtën linjë, në vitin 1774, Johann Henrik Thunmann, një gjuhëtar suedez, do të shkruante se shqiptarët janë autokton në trojet e tyre dhe pasardhës të ilirëve. Në Epir banonin vetëm popuj jo grek, të cilët flisnin gjuhën maqedone ose, çka është e njëjtë, gjuhën ilire. Filozofi gjerman Josef Ritter von Xylander në vitin 1835 do të merrej më tepër me gjuhën. Sipas tij, shqipja është degë e vjetër dhe e pavarur e trungut indo-europian. Ajo është një gjuhë që tregon përputhje me persishten dhe sanskritishten. Franz Bopp, një tjetër gjuhëtar gjerman dhe albanolog, në vitin 1885 vlerëson se shqipja është gjuhë indo-europiane dhe pa lidhje të veçantë me greqishten dhe latinishten brenda familjes indo-europiane. Sipas tij, shqipja gjen një pikë referimi më të lehtë dhe më të natyrshme te sanskritishtja sesa te greqishtja. Albanologu gjerman Johann Georg von Hahn në vitin 1854 do të shkruante se shqiptari ishte bashkohës dhe fqinj me grekët dhe latinët dhe se ilirët, epirotët dhe maqedonasit kishin prejardhje të përbashkët Tireno-Pelazgjike. Këta autor e nuhatën që gjuha shqipe mund të ishte një nga gjuhët më të vjetra të trungut indo-europian dhe nuk gabuan. Pas tyre, studiuesit e çdo kohe, pa asnjë më dyshje, do e vendosnin gjuhën shqipe në bazën e trungut të gjuhëve indo-europiane, duke quajtur si gjuhë proto-indo-europiane, pra mes gjuhëve të para, atyre të fillesës. Por se depërtimi më në thellësi, apo shkuarja tek teza e lidhjes ilirishtes me gjuhën pelazgjike, ka qenë e vështirë, edhe pse kjo gjuhë e fillesës së njerëzimit flitej edhe në trojet epiro-ilirike. Gjetjet më të vlefshme në këtë drejtim i atribuohen një studiues i grek të quajtur Jakov Thomopoulou. Në vitin 1912, pa nisur ende vala e urrëties nacionaliste në Ballkan, ai publikoi një libër interesant me rreth 900 faqe, ku merrte në shqyrtim mbishkrimet pelazgjike të gjetura nëpër një areal që përfshinte Italinë, Ballkanin Qendror dhe Jugor, si dhe pjesën perëndimore të Turqisë. Puna e tij ka këtë paraqitje. Në kolonën e parë janë fjalimet e gjetura në mbishkrimet pelazgjike, në të dytën ekuivalentin në shqip, në të tretën dhe të katërtën ekuivalentet respektive në greqishtën e vjetër dhe të re. Sipas Thomopoulos, mbishkrimet e vjetra pelazge zbërtheheshin dhe jepnin kuptim fjalë pas fjale, më së shumti me ndihmën e gjuhës shqipe dhe asaj greke. Mbledhja e plenumit të parë të Komitetit të Ri Qendror zgjodhi me unanimitet sekretar të përgjithshëm të Partisë së Punës së Shqipërisë, shokun Enver Hoxha. Është habitshme se si gjatë kohës së komunizmit, në vitin 1959, byroja politike e kohës dhe vetë Enver Hoxha janë marrë me problemet e gjuhësisë, saktësisht me qëndrimin ndaj pelazgjishtes. Faktin e sjell të shtjelluar gjerë e gjatë një nga ish-antarët e byros politike, Spiro Koleka. Sipas tij, kulumtimet e gjuhëtarve dhe historianëve shqiptar për vijimsin iliro-pelazge të shqiptarve ishin bllokuar për një periudhë të gjatë nga gjuhëtari i njohur Eqerem Çabej, i cili kishte deklaruar se sipas të gjitha gjasave, ilirishtja dhe pelazgjishtja janë gjuhë të ndryshme. Një përfundim as pak logjik, pasi nuk mund të bëhen krahasime mes dy gjuhëve kur njëra prej tyre është krejtësisht e panjohur. Shkrimtarët që të parët të rokën pendën për të hedhur në letër gjuhën e folur të të parve, që në krye të herës vrehet se u përpoqen të dalin disi jashtë. Por se pikërisht kjo veto e Çabejt
kishte sjell ndalimin e publikimit në Shqipëri të të gjitha prurjeve të reja të studimeve që kishin lidhje me zbulime interesante për të shkuarën në shqiptarve, si për shembull të afrisë së Shqipes me mbishkrimet etruske e të tjera të ngjashme. Por le të kthehemi tek teoria e re e embriomorfemave të Shqipes, me anë të cilave zbërthehen dhe marrin kuptim një numër i madh morfemash apo trungje fjalësh në të gjithë spektrin e gjuhëve indo-europiane. Le të fokusohemi tek disa harta të vjetra të printuara në Europën e shekullit të 14 dhe 15. Në gjirin e Ambrakis apo të Artës, pra kufirin jugor ku jetonin shqiptarët e vjetër, hasim emërtimin Dardanele. Të njëjtin emërtim, Dardanele, e kemi edhe në ngushticën Rio Antirio, në afërsi të qytetit të Patrës. Shkuar në bregdetin turk, Dardanele quhej dhe vijon të quhet ende ngushtica që lidh detin Egje me detin Marmara. Po të kërkosh të zbulosh etimologjinë e kësaj fjale, përfundimet janë zhgënjyese. Thuhet se ka lidhje me emrin e një qyteti të quajtur Dardanus në afërsi të Trojës, por në përfundim gjithçka quhet etimologji folkloristike, pra pa bazë shkencore. Por sipas teorisë së Petrozhejt, që thotë se për të emërtuar një send ose fenomen, njeriu ka përdorur logjikën dhe ky emërtim është bërë në bazë të funksioneve ose vetive që ato shfaqin përpara njerëzit, fjala Dardanele duhet të ketë lidhje me natyrën e vendit që emërton. Në të treja rastet e mësipërme, bëhet fjalë për një vend të ndarë nga uji. Për Habi, në shpjegimin e mëtejm, vjen në ndim pikërisht teoria e embriomorfemave e autorit Agron Dalipaj. Sipas kësaj teorie, fjala Dardanele, saktësisht trungu Dardan, ka në brendësi të paktën tre pjesëza me kuptim të Shqipes, Dar dy an. Pra, tregon se në atë vend, uji e ndan tokën në dy an. I njëjti shpjegim vlen edhe për emërtimin e vjetër Dardani të Kosovës. Gjeologët kanë pranuar se territoret e Kosovës kanë qenë të mbuluara me ujë. Pas tërheqjes së ujërave, aty u formua rrafshi i Dukagjinit dhe përtej një varg mali, fusha e Kosovës. Pra, gjeografia, ndarja në mes apo në dy an e këtyre dy fushave apo rrafsheve, ka diktuar fjalën Dar dy an, që dikur emërtonte këtë krahin shqiptare. Tashmë, për ditën më tepër po pretendohet se gjuha e vjetër e shqiptarve, ajo që ruhet në minoritete, tashmë drejt asimilimit total, ka aftësinë të zbërthejë, sidomos në mbishkrimet e vjetra, qoftë në vazo të vjetra apo në reljefe të ndryshme. Nikos Stilos, një arvanit i Greqisë, edhe ky i huaj për akademikët zyrtar shqiptar, me ndihmën e Shqipes së vjetër, ka bërë një numër deshifrimesh mbreslënëse të shkrimeve të vjetra, sidomos etruske, por edhe në disa zona arkeologjike të Greqisë. Dhe të shpjegosh përmes Shqipes mbishkrime në një areal kaq të gjerë, sigurisht që do të përballesh me gjetjen apo zbulimin se një gjuhë e lashtë e përbashkët e këtyre popujve është ruajtur apo konservuar më së shumti në gjuhën shqipe. Le të bëjmë edhe një tjetër sprov. Në anën tjetër të botës, në majtë të Pakistanit, jeton një popullsi e vogël prej rreth 90.000 banorësh, të quajtur Hunza, Kalash apo Burusho, që flasin gjuhën Burushaski. Për shkak të tipareve europiane, shpesh syve të kaltër, zakoneve dhe gjuhës aspak të ngjashme me popullsitë në afërsi, është menduar se themeluesit e kësaj treve ishin ushtar Ballkanas të Aleksandrit të Madh, të ngulitur aty në vitet 300 para Krishtit. Gjithsesi, pa e marë parasysh kohën, tiparet, zakonet, veshjet dhe ornamentet e tyre, ajo që të surprizon është gjuha për të cilën shkencëtarët kanë konkluduar se i përket trungut indo-europian. Por le të shohim disa ngjashmëri interesante me Shqipen. Fjala pi e Shqipes është e njëjtë edhe në Burushaski. Fjala uj vjen në format uk ose ug. Fjala shoh gjendet në formën pasik. Fjala vaj stingëllon cu, pra e ngjashme me çupën e Shqipes.
për fjalën vëlla kanë fjalën baja, burrit beru, mishit mos, ujkut urk, i bardh burum, dele belis. Pyetja çfarë është kjo bëhet me fjalët si a kja. Ka ikur shqiptohet galahik e kështu me radh. Le të shohim edhe foljen shoh të zgjedhuar në kohën e kryer të thjesht. Un pash, a pashis, ti pe, a pashi, a i pa, a pashau, ne pam, a pashimi, ju pat, a pashili, a ta pan, a pashan. Gjithsesi, shembujt që treguam janë shumë pak nga moria e lidhjeve, qoftë ngjashmërive, që shqipja gjen në gjuhë të tjera të trungut indo-europian. Por me gjithë adresimet e shumta, me gjithë kontaktet e vazhdueshme me këto teori të reja, akademikët tan zyrtar vijojnë të heshtin dhe të vazhdojnë të gërmojnë për fjalë të huaja në gjuhën shqipe. Të gjithë së bashku, si të ishin ende në ndikimin slavo-sovjetik të viteve 1945-1961, ata kanë mbetur në vend numëro. Teksa lingvistët dhe filozofët gjerman e lidhën Shqipen me Ilirishten dhe e listuan atë mes gjuhëve të fillesës, akademikëve tan jo vetëm që u ka ikur situata nga duart, por me tërheqjen dhe heshtjen konstante të tyre, kanë rindezur pikpyetjet e mëdha të së shkuarës. Vitet e fundit janë shfaqur sërish gjuhëtar të huaj që tentojnë të mos pranojnë se Shqipja është pasardhëse e gjuhës ilire. Duke goditur tezën e vazhdimësisë arbërore ilire të shqiptarve, një lloj si në kohrat e ekspansionit slavo-grek të fillim shekullit të 20. Kështu, një linguist kroat i quajtur Ranko Matasovic shkruan se shumë territore që sot banohen nga shqiptarët dikur i përkisnin ilirisë, por krahasimi mes dy gjuhëve është i pamundur, pasi nga ilirishtja pothuaj nuk njihet asgjë. Njëkohësisht, një studiues amerikan i quajtur Curtis Matthew Cowan, që ka mbrojtur një disertacion me këtë temë në Universitetin e Ohio-s dhe të cilit çuditërisht i bëhet publiciteti tej kaluar, del në përfundimin se ka evident të pamjaftueshme për të lidhur ilirët, thrakët dhe dakët me ndonjë gjuhë, përfshir atë shqipe. Except for Greek. Si të mos mjaftonin, në vitin 2012 një simpozium shkencor i organizuar nga Universiteti i Lietzit në Holandë del në përfundimin. Ne e dim se nga vjen gjuha shqipe, por nuk e dim se kush e fliste dhe ku përpara dokumenteve të shkruara, dhe se populli që ka jetuar në Shqipërinë e sotme ka të ngjarë të ketë ndërruar disa herë emrin dhe gjuhën gjatë mijëvjeçarit të fundit. Ne nuk do të financojmë Akademinë e Shkencëve. Akademia Sovjetike e Shkencëve do duhet të hyrë në një proces reforme që nuk mund diktohet nga shteti. Akademia Sovjetike e Shkencëve. Kryeministri i Shqipërisë mund të ketë të drejtë të cilësoj akademinë tonë Akademi Sovjetike të Shkencave dhe të kërkoj reformim rrënjësor, por ai nuk ka të drejtë të pres fondet. Të mos mbështetësh financiarisht shkencën është një lloj sikur të firmosësh me duart e tua ignorancën. Fundja gjithçka që është duke ndodhur, më së shumti, ka ardhur për shkak të politikës. Pas tre dekadash post-demokraci, Shqipëria nuk ka ndryshuar asgjë nga imazhi i vjetër i trashëguar nga epoka komuniste. Në sytë dhe opinionin botëror, qoftë në statistika reale, ne jemi një vend i marrë peng nga politika dhe me nivel korrupsioni më të lartë se të disa vendeve gjysmë të egra të Afrikës. Për ta, kemi mbetur një vend që provokojmë, konsumojmë dhe emetojmë përplasje politike dhe ngjarje të bujshme kriminale, sikur ngrehime e shtetit të mos ekzistonte. Si rezultat, një shekull e ca pas krijimit të shtetit të ri shqiptar, të huajt vijojnë të na shohin dhe konceptojnë si një popull të pabesueshëm, të pandrejshëm dhe qelepirgji.
E kundërta, do të kishte ndodhur nëse një klasë politike e shëndosh do të kishte drejtuar shqiptarët drejt një periudhe të lavdishme të një ekspansioni vlerash njerëzore, kulturore dhe njëkohësisht drejt një zhvillimi të qartë ekonomik. E kundërta do të ndodhte sikur Shqipëria të niste të shkëlqente mes popujve të rajonit. Atëherë, të gjithë do të kthenin sytë, nisur nga shqiptarët e shpërndarë në përbot në të gjitha kohrat. Do të interesoi dhe bërtiste me të madhe jam shqiptar, edhe ai që në vena do të ndjente një grusht gjak të trashguar nga katra gjyshi shqiptar. Një Shqipëri e shëndosh dhe me shkëlqim, do të ndërpriste asimilimin masiv të shqiptarve të vjetër dhe të rinj që jetojnë në Greqi, Itali, Turqi e Gjetk. Ata do të kthenin syt nga atdheu i vjetër, dhe do të mund të shqiptonin me plot gojën dhe me krenari se i përkisnin një kombi të lavdishëm që po i tregon komunitetit të kombeve të tjera inteligjencë dhe ekspansion vlerash. Kështu, respekti në sytë e botës do të rritej dhe ne do të bëheshim të besueshëm. Do të bëheshim qytetarë të dorës së parë bashkë me gjuhën tonë të vjetër që na krenon. E nëse këtë do e arrinim, askush nuk do të na e shikonte e rishikonte me lupë të shkuarën. Është dobësi e natyrës njerëzore të besojnë se suksesi dhe vlerat kanë një bazë të vjetër, kanë një lidhje trashëgimnie.